Og jeg kom tid kta med å tro med lavturen, så jeg prøvde å skumme ut. På elektronikasjon, krevantinstitut. Jeg blir noen tål kjært sammen for tre. Yes. Kjøk av hyppel min paket, da du. Tror du det? Hej, u një madriqke video o gjiru në fakt për adjove. E këmë zbulu, në fakt e këmë dit që mundet njëri me hik qaj dishik e koni sen au altrum. Mundesh me hik keq ato dishikit që koni si një fakt postova në shabudi. Të me thonë, thash ta hik i keq ashtin maqin, po është normal se ka zonë maqina jem edhe o desht me që me niksit që lojnë sen, ama shumë mirë lojnë. Këm blit do tjera të është, se veç pink. Mu ka vot të ru një pink që një vjetë të flejt me pink. Daddy! Qau du? Kështë e që... Pse më nële vidon? Kështë e jenë? Po pse? Kice? Qiki kice, ka një qiki kice? Me peq! Me bëqë! Me bëqë! Më ka prish maqina në rëfuni autoqit uj Shëtan shëm të lëshu vësht një maqinë të botë ketë uj e ta na e fshi banje në masanej që të runa tesha... tesha të tua... Veshi! Veshi tesha! Ta është qëtu nëse e shini, kom shti do tisha në thonë se kam e në dru banesën edhe një muaj edhe me që i kom hik do që se jam t'i vesh për momentin edhe do tjera janë na për tokë qëtu do t'mi sortirat sa i kom përësit, sa i kom gli e kam e bo një video t'u përvu edhe më kanë met asa ne as kënej që pishti një arë nërman sëna i farë sekreti që une kam probleme me mi majtë sanët fshime sidomes luga për i shumë se kështu i fshi ama jam shumë krenore me vetën se ta shë jakom njës shamë dja jam mirë veç me vetën ta me kom bo self care ama si jam që sot dhe bile pra me ku menot se si gjuna kam i drejtu ket banesën edhe shamë kam i me bo e ma herës kështë ndodhë kjo kor veç ish bo mazije dhe dikura isha qunë është amas një muje me drejtu. Edhe di që sto mirë edhe s'po tham që të sen për mirë, po përdo me thonë që është edhe dikush e ka një problem. Jo më për me fshi, ama për në përgjësi. Na i sen edhe është e mundur mu për me përmiso, nuk është kur vënd. Ta shumë dhomen e kom fshi. Mu shafrym këtë, ta shumë kom që fshi se në të me hikë. Pak që ka rona për tukë, plohë në sënë. Ska me bojnë shumë sënë. Adhe hira por që si jam të pritu heq, po fart jam ludhë. Pa po kërgjo, ju pa po kërgjo, po vish me qëtë dhumën. Elektronës më duket jam të elshu do televizorë se... Se të nejtë. Edhe unë e pëdrejtoj që të pejki për lukin e shë do të me bo, pak kuzhinë, shë qërë s'ku mblonë në boti kur që ajanë. Këti ku mështi maqinë, së ti është maja maqina e loma, ju. Pak qyrmi! Elektruna ka flajt, unë në menzi që mujta me him banjë, mi ma që të tisha të plonë. Se banjë është me njerën gjithë me dhomën. E kejtë njëtë kërë këtë shumë gjumën e letë si që o tëna ka me loftyren e këtu sana
Po, kuzhinën e komshit, tavolinën e komshit, tishat kam i virë. Edhe pak do lugën që ka bëhë elektrumat qëtu. Me lujna e sana, kam i hikë. Jam shumë e sigurt që kam atë smujen HDHD. HDHD, ja. Nuk e di në shëpë që shështë. Po ja nisi me bo një sana, edhe ja nisi me bo një sana këtë tjetër, të na po motivuna me bo një shkatë këtë tjetër, po për haraj sana që ja të nisi me bo, që është mi vjetë të isha. Së tash kështë të drejto falë qëto, po. Edhe pakita të ishtë i qëto. Së kam shumë i gjuhë nisi me mëngjes. Po, s'ka lidhe, më duke të qaqë lukë që shëboj, edhe lukë jam të fshi. A po dhe një ketë sana, për shumë veç me... Në kuzhinë e njësa mirë, e pastrua veç kuzhinë, në dhullëmën e njësa mirë, e pastrua veç dhullëmën, po tash jam të shku, e knej, herane, e knej. I shola, rikëtruna vazhdo me fleqë, shto mirë, pa oqiu, se zakonisht, shdo 20 minuta do të me hije më shtri që ato se s'flen, tash që një orë ka fleqë, pa livrit, unë këmajt me bo shumë sena, shto veç i këmë sortirat pak qka këmë shku ku, pak bërlok, plastik, se nesër vine marin do të me qitë jashtë. Sa herë thamë s'ka me lonë me hongër elektronën në kaqë, po të na jam zonë të bo dishka dhe veç i dhalë dishka, se në stop po do të mi laqë ato postovat. Unë e lëshova fshisën, shtu e pastrova ke elektronën alqu, tash jam të lonë pak pa usë, shtu dhe sa të fshinë fshisa. Jena të hi kjerët, se dhe kjerë u bo plot bërnog. Si shisha e sene. Oh, më falj. E zdo është të me dorë kamera, më falj. E ta pasurin a kjerën. Qëtu më pëshijet e elektrua është ka bo, se zire njerë kej për shkune. Blitër, minus 3. Tronës e komu shumë pak të ujqa të me lu. Tisa ta kry kejtë, pëllë jam të menu. Me qitë për mas. Dhe pësot më ullë për mas, se të në hëndi me pas. Bibin për para se. Në është të vima shumë kujdisja, shumë thonë. Ora ta shë bëtë dë. Më thonë, unë jam pi të dëve të drejtu e të pëshije. Që kjo, a betë, me që bëtë lukë, e lukë, e lukë. Jam të gjitho që se në të drejtuar. Pëllit që të ditë du të me drejtu. Hormonat në kuzhinë dhe frigoriferin. Me sortirot pak. Krej që fëmë kam njëtë, është është me pastru banjan edhe me loftyrën teme. Po njerë irdha qëtu me lokjerën jashtë që ta kam ketë clean e mu i mja njës njofës mirë. Dronën qëtu për mas ja kom hej këtë sana me po pak ma shumë. Njerë për njerë është mirë. Oh, ja. Oh, erdhëm të shpia. Jam këput, tash është ora 2 e gjysë. Elektrona është shumë diçka, u bë shtien. Që të dhe shtu, po ka... Ka ljeri ko do ditë bëm veç... Sigur sot, edhe dje. A ma bële ka frejt një shu që s'pu mu edhe mua në kusho. Kujetën e ku marak, mi qilë kata të një gjithë ha. Unë të shem të bodo mi shpullës. Do shta mi zhjë dhe do patate po kësoj si hoa edhe mi bo me sos, po ma si kësoj si hoa shka mu munua.
Asë jam ljohë sot, s'po më nuna ma shumë me bonaj sënë. Shka ku më vrita është, s'ta ku nështë ljohë në gjysë ditës, halo po bo 12 njo, jam kështu e dekt. Edhe... Minuva që nështë apishtë atë zanijës, ama të në... Kom gjithë, këna gjithë që kam mungist hekërit. Kom posë edhe në shtatë zani me elektronën, të në kom pas morë hekër. Një tre mujë. Edhe kom lonë, masit, kom lindë, më kanë thonë apet me mor hekër. Ama, s'kom godzu, se jam tu që të nësë mëjmë shkum banje, e kam e vro vorën, e të në kom lonë kejtë. Në thonë, qëta është i kurmita është atë zonë, apet e më kishë ku hekër, a shumë shumë. Poshtë! E të është që një, se disë, jam bo, sigur, një tri, ovë, e kom rritë dozën e hekërit. Jam të marrë 60 mg shtë dit. Edhe më duke që ato janë të mnimu pëse nuk po jam më aqelat. Banjën e lojta, aftyrën e lojta, që ta një 3 kg po marrë. Edhe elektronën jam të lo. Shumë fani që këm dojsh me janë njës ditës me lo aftyrën, edhe tash është 4 edhe që tash po ta ko me lo aftyrën. Po bile e kam kejt banisën e fshime, të kjo me rëndësi me anis javës tjetër clean edhe kjerët. Elektrona të hongër pak qëtu që të janë kejtë sara që këna me një ruë, se këna i morë me veti banisë të ry. Ja kom qitë një plastikë se po më shonë njerë ma të e fshi që të avëllin që 300 milion herë. Pak rjutë maqina. Në ato shkena me hikë endë pjeva që në kemi shti tjera të që bonë.